Pierre, hein, et pas Jules Audi. Net moment on est à place. Ah, je télécommande ouvert. Pour le jour d'un dessus, nous sommes... Që që keni pështu, asë s'ka ka më shumë. Që e më kamë shumë? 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 Ale, që s'ku t'bën gajtë? Pia, e ka që zodi. Në të moment në e... E plas. A shtë telekomandume? Për zodën të shi, nusë jam...